Numri I familjeve në vend ka shënuar rënje për të dytin vit radhazi, duke reflektuar plakjen graduale të popullsisë, si dhe ritmet e larta të emigracionit, që është përshpejtuar vitet e fundit, duke përfshirë edhe familjet. Në vitin 2020, në vend kishte rreth 769.000 familje, ose 2637 familje më pak se një vit më parë, sipas anketës së buxhetit të familjeve. Edhe në 2019, numri I familjeve ra me rreth 1.000, në krahasim me vitin e mëparshëm. Që nga viti 2018, kur u shënua numri më I lartë I tyre, në vend ka rreth 3700 familje më pak. Shqipëria është përfshirë vitet e fundit nga një val e lartë emigracioni, ku krahas të rinjve po konstatohet ikja e familjeve. Pjesa më e madhe e të moshuarve qëndrojnë vetëm në shtëpi, pasi fëmijët dhe familjet e tyre janë larguar për një jetë më të mirë, duke I lënë prindërit vetëm. Për ta është mjaft e vështirë qëndrimi në shtëpi pa prezencën e fëmijëve të tyre, por pjesa më e madhe janë të vetëdijshëm për këtë fenomen. Fëmijët kanë hallë dhe vetë ata, si s'kem një asnjë. Është e vështirë për ju dhe gruan tuaj të jetoni vetëm si të moshuar? Ta shti, herdi koha që do jetosh vetëm, se kështu është për të gjithë. Po, ta shti, a I nga leti pa me ishëm kështë se një tjetëri. Pa, a që qikë për qëtë bëjmë, dhe galem e shësit. Ju mërë malu për të? Pa, qëtë bëjmë, qëtë bëjmë. Ta shti kjenë ata kanë Kanë e dy muaj që kanë qenë edhe ikën për. Edhe në një majnë, se përfallë në ndatë. 175 ma unë, 98 me guja. Jo drita, jo guja, ato atë gjitha. Deri tani sa jam me keme me duar e përbaloj. Flasim më vonë nuk e di, që do bëhet. Êshtë të rendi kjo punë. Êshtë të vështirë? Po tani, po pësja ta gje ka në talë, po. Bështirës. Instat për vitet në vijim paralajmërojnë për plagjet të mëtejshme të popullsisë. Deri në vitin 2060, mosha mediane pritet t'i kalojë të 50 vitet.